Se toca në Durrës nuk po gjen qetësi. Vetëm pak momente më parë, banorët e lagjës numër 4 na konfirmojnë se lëkundjet të tjera tërmeti janë tjerë dhe si pasojë e tyre një pjesë e këtij pallati që ndodhet pas shpinës time ka pësuar dëmtime tepër të mëdha. Banorët shprehen se ndodhen në kushte tepër të vështira. Ata kanë kaluar netët jashtë ndërkohë që nuk kanë asnjë shpresë dhe nuk janë takuar nga askush deri në këto momente. Jemi përballë një fakti të kryer. Ku? Shtesa, urdha, kamera, urdha, është në shemje, i kërkojmë, jo këtyre, e Tiranës, qadra vetëm, as i gjotë tjetër. Ku po qëndroni ndërko? Jashtë mërë, zotë është i modë, zotë është i modë, pa këto mos të morin masa, kur pjenë, tërmeti, pa të marin për para, kaqë, falendirit, shpresoj, da një gjoj, e diram. Po ja pra kjo të shis ka 5 minuta, ja unë banoj aty, kjo shtesa këtu. Kjo goditja këtu e shkaktoj? Jo, kjo ishte një, kjo goditja ështu i qikanej, se këshu që hapë që herën tjetër. Po kjo goditja ështu anej nga krau tjetër i dha. Ku po qëndroni ndërko këtu? Ja ke makina, ka makina këtu, makina, flem ke makinat qëtë. Djeni të sheko që të pysër se sa të shqetsuar jeni, sa të trembur. Ka nevoj për komend kja punë e madrë. Të fundi, se po tonë që shkëputur kjo pjesë ta... Po ne porinim, po bizetonim, se nuk rrim do të në shpi, një trondigje, një lëvizje palati. Se është shkëputur ne, shkëpun? Me te lëvizjen që i dhatë ashtë se si duhet ishte këshu dhe e ka morë anën me hika ne. Ja, duke të original, ja. Original duke sa i ka morë, këtë vjetëm. Futesh brenda të tani? Së futesh mo. Këshu që këto e në lafet tonë, këto e vesë qeveria një më shmejnë me nëndimu. Që ne po pak momentin për para lëkundet të tjera tërmetis. Ka patur shumë, mbram ka patur 3-4 lëkundje, jemi duke flet jashtë, fmiti kemi shpërndana i kanë marë bota, pa hangër jemi, pa pi jemi, pa vesh. Këtë ndodhu tani me këtë palatin këtu që po thonë që është këputur? Me këtë pjesën këtu të shtesës? Nuk është këput vetëm pjesa, këtu është edhe ekzistusja është bërë copë. Është bërë copë, ekzistusja është bërë copë, shtesa është bërë copë, është e pa banushme. Çdo gjë ka dalë jashtë kontrollit. As plashka s'ka, as orëndis s'ka, si që ne jemi... As kush nuk ka ardhme në thanë që ore, shkoni reflini 2 orë gjumë. Jemi kemi marrë lemerin. Është një fatkesi e madhe me merat depozitat atje, me marrë rëkullimin gjithë lagja. Vritë njerës, jo, se palati hiku, gjithë jeta jonë, gjithë puna jonë, gjithë djersa jonë është aty mrena. Kemi nëzjerë kalamajt për namë të zotit, e kam fosh një 2 mujshë unë, ka hikur rrugve. Unë nuk e di si si zvjeni njerit në marim, dy palate që jemi në këtu, në bëj një dërman. Por në prun një shishe uj, kalun dy qunë amram, në prun një shishe uj. Në s'ke në as leka, as roba, as buka, as i sen. Stati, qatë pas momentit pa... Qatë natë, jemi jam, me ato roba që kemi dalat natë, këshu jemi. Turpe faqa zezë, jemi femra, jemi fmi, jemi, gjdo gjëndodhë. Jo, është katastrofë, katastrofë. Nuk dim se këtë, se si do bëhet, nuk e di. O, zotë, lutemi zotë, na japi vetëm jetë. O, zotë, nuk e dim.